Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Mark Rutte po shkurton vendepune brenda aleancës më të fuqishme ushtarake në botë si pjesë e një përpjekje të madhe ristrukturimi. Rutte, i cili mori detyrën e shefit të NATO-s tetorin e kaluar, planifikon të eliminojë 2 divizione dhe të shkurtojë 10 pozicione në selin qendrore në Bruksel. Ai në thelb po e dogon NATO-n, tha një zyrtar i aleancës, i cili diskutoi mbi këtë reformë në kushte anonimati, duke u referuar përpjekjes drastike të udhëhequr nga Elon Musk për të zvogëluar qeverinë federale të SBA-ve në fillim të këtij viti. Organizimi, i cili nuk është raportuar më parë, vjen ndërsa shtohen frikrat se presidenti amerikan Donald Trump, skeptik ndaj NATO-s, një ditë mund të largohet nga aleanca ushtarake dhe përpara një samiti vendimtar që fillon të martë në Hag, në të cilën udhëheqësi amerikan është planifikuar të marrë pjesë. Reformat zhvillohen gjithashtu në një sfond kompleks gjeopolitik dhe mbrojtës, me luftra që po trondisin Ukrainën dhe lindjen e mesme dhe administrata Trump që paralajmëron vazhdimisht se SBA-t mund të lënë pas dore në të ardhmen kur bëhet fjalë për sigurinë e NATO-s. Kur mori detyrën nga Jens Stoltenberg vitin e kaluar, pas një mandati 10 vjeçar të këtij të fundit në krye, Rutte përdori fjalimin e tij inaugurues për të njoftuar se kishte punë për të bërë për të përmirësuar NATO-n. Është detyra ime të sigurohem që ne vazhdojmë ta përshtasim aleancën tonë me një botë më komplekse, tha ai.